Në këtë vend plot shudira, plot ngjarje të jashtëzakonshme, lajmet fundit të çdo minuti, normalisht ka vend për gjithë, për gjithë njerëzit, qofshin ata me halle, pa halle. Dhe në fakt ky që vjen tani është më halleximi dhe këtë e kam shumë qejf Bjeta, sepse përveç se është i revoltuar gjatë gjithë kohës, edhe shan, madje zihet edhe me rrobat e trupit të tij. Kështu që unë them mos ta lëm presim më, mos filloj të zihet edhe tani. Sharsi! Kryeministro, qa po tima, po qa po tima, bur, a? Pas tima i kërkojnë negociata studentve, po banjë më pëtë kërkojnë, por qa kërkojnë negociata? Ti apërsh gjysë më hali? Po, qfar kemë, zotri, qfar ke që grinde, qfar ke që bërtet? Po pse më kush je ti që më në kërkojnë logariste për qa grinde mund? Unë jam Flori. O, Flori, a lasje platin ti e që më në bogët i këshu? U, ti e i që gatua ti në mjese, a? Qafsh muna bëjna dy vezë dhe tre salqishe se s'kom hongra si herë, më burej. Dishe për të hongër. Jemi në emision tjetër këtu. Me gjithë dhe... Më vonë, më vonë. Më trego pse bërtet, qfar ke që grindesh? Pse më umërzit e ti e që pa bërtasune. Me këto qmimet e lartë e kom. Në gjithë botën ullin qmimet për festa, në Shqipërit ullin breket. Qa boni shumë, e, hikëre, se në robë, oti kryeministë. Me ty, me ty, kam qemë në rria, stoti, me ty, me kom, me ty, ha, ha me fol. Dijon, që fse ke nevoj që ti shpresht, ti drejtoshja, ku është kamera, shpreja gjitha. Poli kamera. Se më qa qekeni ju që për në tërgogeni se ku është kamera, s'dikemi në ku qeka kamera. Unë s'diku është e i mrapa kamerës. Në bogit, o ti kryeministro, a keni struktur ti më la, që i kontrolo këto qmimet, kur hybi stratosfera apo varja. Qa boti më? Po u bo gjirat e detit struca më, se si ble njëri. Në bogit i. Apo se kena zakon në shqiptarë që duhet me shku me një gjokur bëjmë për vizita. E në ke fjera duhet me quna i kile portokale. E, së kujtova. E, o gru, qafsh mua dhe, kur hypën ka jo mandarina po shpalatit, mos hypë me puston me si jo në tupakin e mo tjerët. Qa po shu? Jo, mbete me nerva. Ne jemi në këta atmosferë ta, një gjithë njerëzit janë të lumë, të gëzim, gëzim. Nuk e të gëzimin, du Albanin. Pa Albanin e kam për vete unë. Qafsh mua, u duhet ku shjeti. Ti a jo, ma, ftesë në pesë pa pesë. Pa, qafsh mu. Gëzohem, Bjeta, knajsi, si e? Ashtu dhe, sharsi, sharsi këtu. Para dite jam i mërtu, mas dite jam i lirë. Ashtu dhe, qafsh mu, qa bo dirin pesti? Po, ja, presë tuar, i diskutojmë ata, bëhemi gati për emisionin, bëmë thuaj ti, qëfar bënë dirin pesë? Se me gruja ime, ti që përna kërkoga, logaritë, se qa bo ka mund dirin pesë. Mirë, digjom, drejmë temën, mirë, për shumë flasim për festat. Po, flasim. Temën, e vitit rria bërë ti? E kam bërë shumë mirë. A, e pra? A pra, ja, ja, të tërgojë. E bërë të bukur? Uf, mo, e kam qa, farë, shive. Ka që kisha lekë, kam që me bërë. Mirë, po për të dalë, do dalësh? Po, ma do dalë edhe unë si gjithë tjërët. A, e pra, se thash, po, ku do dalësh? Balkon mi, ku do dalë, tëtë. Ku do dalësh? Në balkon me dejnë 12, mas ne do presim ditën tjetër. Po qëfar ka ditën tjetër? As gjomi është data një. Dhe qëfar bëhen datën një? As gjomi është data një. Ore, se po në bëhen kurios, qëfar do bësh pastaj? Do pres datën 2. Dhe qëfar ndonë datën 2? As gjomi është dita para datës 3. Ua, mirë pra në trego qëfar do bësh në datën 3? Datën 3, do pres datën 4. Që ka me bomi, që me rrath, datën 5, datën 6, se këtu s'ka që me bomi, të presin vit në rritë tjetër, marum, komplet! Po, po... Shumë pesimist. Shumë pesimist, po dhe në vjen kesh, nuk do përstok e fare. Si pesimist me përbëna hik truni, ma, dhe di qa përbohë tu, ma, po në rrapën këta me këto qmime, ma, e, këtu bo nomi, ma, mora vesh që tu, jo vetëm do ngrenë qmimet, po do ngrenë në fustonet për vitri, se s'ka ma që me bo. Igre, se në rrapët fare, e, kom keq fare i shokun ti, ma, disa keq ka shku puna, po, ka i dyqon nga këto, me elektroshtëpijake. Po me thashti s'ko puna, shumë mirë, tha, erdi njoni dit në honë, tha, na bleu, tha, i tharë se flokësh. Dit në dytë martën, as njoni dit në mërkur, më kesh akoma. Po, ku ka më kesh se sa mos vinjeri në dyqan? Ka më vla, se na i që i kështë ble dit në honë, që shkuja kështë kështë dit në mërkur. Bo, bo. Ka bo kesh fare, bo leja në këte. Mirë, mos të bërtasim. Tani, Shqipëria e ka marë rrugën e saj, është duke jetër kështu me hapat sigur për para, nuk mos... Po, po, e ka qa fare, edhe bile me... Qeverin që ishim më për para, ishim buzë greminës. Me këte tjetërën e, kena bëjnë hapë për para.
Po jo, ma jo, dëgjoj, unë mendoj që, dëgjoj, një ditë edhe ne do bëhemi njerëz. Po rritet mirëqenia. Po pse më ça pas kena qendër të shikafshë, po na thuket i kështu, do rritet mirëqenia. Ku rritet mirëqenia me? Tu ka marr fund çdo gjë. Hikë me këtë shtet anë këtë. Unë tash po hikë, po dalë jerni nga pazari. A do dalësh, do blesh një gjë, ha? Ku ka me blemi, ça me blemi. Po do dal me grun me pas, e ishim djegë i dyqanit e pa i fustane shkreta. Shumë mirë. Ëm, o sa i bukur që e ka tha. Ah, sikur mos u mërzit, thash, çoj nesër prapë te dyqani me pa fustonin. Ah, bo, bo, mirë, mirë, dëgjoj. Ç'o të bëjmë? Rika të shi, e ne herë për të gjithë ju, gëzuar e vetëm dyqona, shnetën e lek, se tjerat kanë mërë fund. Gjithë dhe gëzuar shnetën e lek. Mirë, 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 se ndërkohë që ti do vazhdosh, dalësh në për dyqane, si kundër shihet një ekspozitë, me që ato punë bonin i shikonin dyqanet,